Përshëndetje. Ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmije, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmije me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra, prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tan. Për të qenë fëmijët tan të suksesshëm, duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Përmbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik si dhe çrregullimi i shijes që sjell çrregullim në ushqyerje janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte. Shoqëria në Fokus, vetëm në Radio 1. Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 1 në 93.2 MHz. Miq, ne fillojmë gjithmonë javën me psikologën Brikenën, mikeshën tonë të veçantë që gjen gjithmonë kohë dhe të vi këtu në radio dhe t'i japi këto këshilla për fëmijët tanë për t'i mirë edukuar ato apo jo Brikena. Po, faleminderit gjithmonë për ftesën, edhe me të vërtetë është një fillim i mbar, ditë e hënë, shpresojmë që kemi javën përpara dhe nëse nuk është plotësuar ndonjë gjë nga ato që neve kemi thënë, shpresojmë që të merren për bazë dhe të plotësohen. Ne her pas here Brikenë flasim për gjërat që ne duhet të bëjmë si prindër, por ne tashmë kemi nisur kolan në gjërat që prindi nuk duhet i bëjë. Le të themi, ato gjëra që ne na duken si të drejta, por realisht duhet të shikojmë efektin te fëmijët apo jo. Dhe sidomos në një kur flasim për efektet, flasim për efektet afat shkurtra dhe afat gjata. Ndoshta për ato afat shkurtra shikohen shpejto, por kur flitet për efekte afat gjata, do ta gjejmë veten që pas disa kohësh, qoftë edhe vitesh, do kuptojmë që i kemi bërë dëm fëmijës. Mirë, po tek fëmia është diçka e pakthyeshme koha, ndoshta ndodh ndryshe në vende të tjera apo me gjëra të tjera, po tek fëmia koha nuk kthehet mbrapsht. Prandaj gjithmonë punojmë fort, flasim, këshillojmë dhe edukojmë brezin e ri sa kemi kohën, sa ata janë akoma fëmijë, pra janë në atë periudhën që ata mund të korrigjohen dhe ndërtimi i karakterit jo më kot është thënë edhe nga psikologët e tashmë, po vërtetohet edhe nga prindrit kur ata thonë që oh, siç ka qenë i vogël ashtu ka mbetur. Dhe është domethënë e vërtetë që deri nga mosha 0 deri në 6 vjeç është periudha më e mirë për ta përpunuar fëmijën në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrën pozitive, që pastaj të kemi edhe një produkt pozitiv kur ai të bëhet një adult, kur bëhet një i rritur dhe të jetë po ashtu dhe i pavarur dhe i dobishëm për shoqërinë. Brikina, më konkretisht për çfarë do flasim sot, çfarë do trajtojmë? Duke qenë se kemi kapur këtë temën e çfarë nuk duhet të bëj prindi, ashtu siç që në fakt duket shumë interesante. Pra ne dimë ato që duhet të bëjmë, por duhet të mësojmë ato gjëra që ne nuk duhet i bëjmë. Jo, është edhe një gjë, është edhe një dilemë. Okej, kur i dimë ato që duhet të bëjmë, duke i lënë më njan, kemi bërë atë pastaj që nuk duhet ta bëjmë. Që s'duhet bëjmë. Të del në një mënyrë tjetër pastaj të folurit. Ndoshta këto në edukim njëra tjetër. Sot tema ka të bëjë me të lejuarin e fëmijëve të marrin përgjegjësi. Pra, shpeshherë ne i friksohemi faktit që fëmia është shumë i vogël, ka një moshë delikate ndoshta dhe friksohemi se fëmia duke bërë gabime do të lëndohet apo fëmia duke bërë gabime do të trëmbet dhe nuk e lejojmë fëmijën të marrë të bëj gabime dhe në mënyrë të tërthort. Pra, nuk e lejojmë që fëmia të marrë përgjegjësi. Dhe këto e shikojmë në gjërat më të thjeshta, prandaj themi kur prindi ndoshta një herë domun fokus bën duhet. Çfarë kemi sot, domun çfarë shikojmë sot gjërsisht në shoqëri, shikojmë që prindrit preokupohen për gjërat e vogla. Që do të thotë, prindi merret me rregullimin e lodrave, prindi merret me kontrollimin e detyrave të fëmijës, prindi merret me kontrollimin e çantës ai ka apo si ka të gjitha lapsat dhe të gjitha gjërat me vete, prindi merret me kontrollimin nëna në këtë rast gjithmonë. Merret me kontrollimin a e ka marrë bukën apo nuk e ka marrë bukën me vete, a e ka futur në çantë apo jo, sepse ne i thamë, ja dham si këshill, e ka si rutinë, po a e ka futur në çantë apo jo, shishën e ujit, vezën, a ku e diun çfarë gjërash ato marrin për në shkollë, sidomos për në shkollë, sepse këtu fillon dhe pak a shumë pavarësia. Mos ke qenë gjë në mëngjes në shtëpinë time? Është e frigjishme kjo. Se kjo po më duket. Është tamam, pra kjo është ajo pjesa që prindi nuk duhet të ndërhyj, pra duhet i lejojmë fëmijët të gabojnë. Pra, kur themi t'i lejojmë të gabojnë, jo të bëjnë gabime fatale që t'i rimondja gjatë gjithë jetës, por të bëjnë këto gabime të vogla për të qenë më vonë të përgjegjshëm dhe të pavarur. Pra, këto përgjegjësi që neve do t'u lejojmë fëmijëve të marrin, janë ato që do t'i bëjmë fëmijët më tepër të përgjegjshëm kur ata pra ta kenë situatën vetë në dorë dhe do mund ta menaxhojnë dhe ta kontrollojnë. Pra, ne si prindër duhet kuptojmë që
pasojat naturale të gabimeve pra janë disa nga mësimet më të mira të jetës. Pra kur ne lejojmë që fëmijët të gabojnë në mënyrë të natyrshme dhe çfarë ato marrin si mësim pastaj janë ato gjëra që do ta mbajnë mend gjatë gjithë jetës. Dhe ta gjejmë veten shpesh herë duke thënë, duke i këshilluar 1 milion herë dhe përsëri do të jetë e harrueshme ajo buka e mëngjesit. Aty isha duke të pyetur që po nëse ne shikojmë që fëmia ndoshta jo të nesërmen fiks, po mbas 2-3 ditëve do ta arrijë përsërisë këtë gabim. Nga ana tjetër e dim që jo të mos ngrënit e që përqëndron procesim si mor, mos pasja e ujtja vështirëson, le themi ditën, sepse bëjt që një orë e gogjat të gjatë. Këtu duhet të arrim që fëmija vetvetiu të arri të kujtohet për rutinat që do të kaloi gjatë ditës. Jo çfarë bëra deri tani, pra u zgjova nga gjumi, lava dhëmbët e këto, por çfarë do të bëj gjatë ditës, pra në mendjen e fëmijës të jetë një pasqyrim i thjesht i asaj që do të kaloj. Pra, e mora çantën e shkollës, çfarë do të ketë çanta brenda? Pra, një skenim shumë i thjesht i atyre gjërave, lapsis, lolapsi, fletoria, detyrat e shtëpisë dhe të tjera, siç është për shembull dhe buka, ushqimi që duhet marrë fëmia me vete. Jam e sigurt që me humbjen e një vakti, për shembull siç është kjo vakti i pushimit të madh, nuk ka për ta gjetur gjë fëmijën. Do të ketë një çorientim, por një çorientim më mirë tani sa është i vogël dhe nuk është i dëmshëm, pra pasojat kur tham folëm për pasojë natyrale, pra kjo pasojë natyrale do t'i japë fëmijës një mësim shumë më të mirë se sa të jemi neve gjithmonë që t'ia çojmë bukën. Një kuriozitet, në grupin e klasës së tretë ku kam edhe fëmijën, mësuesja e shkollës ka ngritur një grup me gjithë prindrit dhe aty vëmë lajmërime si që ndodhë në institucionet tjera dhe për çdo ditë kemi prindër fëmijët e të cilve nuk janë të vëmendshëm gjatë përveç atyre që kanë munguar po themi dhe kërkojnë detyrat e shtëpisë. Çfarë detyre kishim në anglisht? Nuk i ka shënuar fëmija. Çfarë detyra kishim në gjuhë? Pra, këto janë gjëra që i merr prindi përsipër dhe më mirë dërgoje fëmijën pa detyra, një shënim për mësuesen. Pra qëllimi është që jo se nuk dua unë të interesohem për atë, po ky fëmijë vazhdimisht është i pavëmendshëm dhe ky fëmijë do vazhdojë të jetë i pavëmendshëm përderisa unë gjithmonë i gjej atë rrugën e shkurtër. Shkoj te grupi, kërkoj detyrat, marr detyrat dhe ja servir fëmijës. Pra kjo është ajo pjesa që neve marrim përsipër duke mos e lejuar që ai të gabojë, të shkojë njëherë pa detyra, të marrë një vërejtje nga mësuesja me shkrim apo me gojë çrën si ka. Dhe pastaj të gjendemi pra në këtë pjesën tjetër ku fëmia duhet të reflektojë pra për gjërat që do t'i kalojnë në jetën e përditshme. Pra është shumë e këshillueshme, është mos e normale që fëmijët edhe të humbasin diçka. Pra në këtë rast fëmijët do humbasin ndoshta një vakt ushqimi që nuk është aq thelbësor sa të mund ta dëmtonte edhe shëndetin apo do humbasi edhe detyrat e shtëpisë, do humbasi pak nga ajo lavdia, po themi, sepse do të marrin një vërejtje nga mësuesja, por gjithsesi këto humbje janë të menaxhueshme për do të thonë janë të mira dhe të menaxhueshme nëse kemi parasysh që do t'i bëjnë mirë në të ardhmen. Dhe ajo që duhet të themi është që të futet pra në rutinën e jetës sonë të përditshme një kujtes apo një analizë apo një reflektim për ditën që kemi kaluar, për javën që kemi kaluar, për muajin që kemi kaluar, për vitin që kemi kaluar. Pra, ka njerëz që janë mjaft të suksesshëm dhe këtë e kanë arritur për një arsye, ka qenë edhe kjo analiza që ata i bëjnë vetes, të menduarit në mënyrë reflektive kur ata reflektojnë se si ata e kanë kaluar pra ditën, javën dhe nga këto ato nxjerrin pastaj gabimet që mund të kenë bërë. Pra pjesa e parë e reflektimit e këtij mendimi reflektiv është un ulem dhe shkoj mbrapsht në kohë, çfarë kam bërë sot? Dhe nxjerr pikat dhe i shkruaj pikat e mira dhe pikat ose pikat e forta dhe pikat e dobta të ditës ku un pata sukses dhe ku nuk pata sukses. Kjo nuk do të thotë që do analizojmë çdo rutinë, pra do më thënë dhe ullëm dhe të themë, fëmija e mori lapsin në shkollë, e mori bukën, e mori këto nuk janë, nuk i referohemi kësaj gjëje. Me gjitha të, këto janë gjëje që duhet i bëjmë me mendje. Dhe për më tepër, për derisa flasim për fëmijën, këto t'ja mësojmë edhe fëmijës. Pra si kalove sot në shkollë, a i kishe të gjitha në rregull, kur dole nga shkolla a i kishe të gjitha në çantë, apo ke harruar ndonjë libër, ke harruar ndonjë gjë në shkollë, detyrat a i ke marrë. Pra të gjitha këto janë gjërat që duhet t'ja kujtojmë fëmijës ashtu siç do ja bënim edhe vetes ton, pra këtë kujtesa, këtë mendim reflektiv do ja bënim edhe vetes ton. Dhe kjo mënyrë e të reflektuarit na ndihmon që neve të nxjerrim, pra siç thënë, pikat e forta dhe pikat e dobta. Dhe përveç kësaj, përveç se kemi
nxjerr në pa çfarë ka funksionuar dhe çfarë nuk ka funksionuar. Pika tjetër është të dim se ku nuk kemi funksionuar mirë, ti korrigjojmë këto gjëra. Pra çfarë na bëri neve të mos funksionojmë ashtu siç duhet, ose çfarë e bëri fëmijën që të mos mbaj asnjëherë mend detyrat e shtëpisë, apo çfarë e bëri fëmijën që ai të harrojë, dhe shpeshherë është nxitimi në mes i cili do të jetë si pika kryesore që nuk na lejon neve të dhe pse nxitohemi, sepse gjithmonë zgjohemi me vonesë. Pse zgjohemi me vonesë, kush janë faktorët, flejmë gjithmonë vonë në darkë. Pra, po të shikojmë mbrapsht, gjithmonë kthehemi mbrapsht në kohë, do të gjejmë pikat e dobta të cilat nuk na lejojnë të marrim të kemi pra atë performancën pothuajse të 100%, domethënë pozitive. Prandaj duhet të kemi parasysh që ky mendim reflektiv për kur e bëjmë vetë, ja mësojmë dhe fëmijës që ai të analizojë ditën dhe para se të dalë nga shkolla të bëjë një skanim të rutinave, ai ka marrë të gjitha gjërat, e po ashtu edhe në shtëpi është e njëjta gjë. Pra para se të flejë, të bëjë një skanim të ditës, të bëjë një të menduar reflektiv se ku do se çfarë do bëjë nesër, si ka qenë dita e sotme dhe edhe kështu me radhë. Pra nëse fëmijët e mësojnë këtë gjë ta bëjnë çdo ditë, është shumë e thjeshtë pastaj të bëjë një bilanc në fund të javës dhe padyshim shpeshherë vijnë edhe këto shpërblimet, vijnë edhe këto dhuratat e vogla, dhe jo më kot jepen në fund të javës dhe nuk jepen në fund të ditës, sepse gjithë javës pastaj korrigjohen ditë pas dite, korrigjohen gjërat që janë lënë mangut. Pra këto janë gjëra që do ta ndihmojnë fëmijën për të mos qenë pra i varur totalisht nga prindi dhe për të kujtuar për të mos bërë gabime. Por nga ana tjetër, duhet i lëmë të marrin përgjegjësi, pra duhet i lejojmë të bëjnë edhe gabime të vogla, dhe kjo është një nga mënyrat pra që e ndihmojmë fëmijën për të qenë pra, siç është edhe tema e madhe, pra siç e kemi thënë edhe në fillim, për të qenë nga ana e karakterit një fëmijë i fortë dhe i formuar i cili do t'i bëj ball çdo vështirësie në jetë, sepse ky është qëllimi kryesor. Pra do ta arrisim një fëmijë, por nuk e arrisim vetëm nga ana fizike dhe trupore, pra e shohim një fëmijë të formuar, një fëmijë të shëndetshëm, por ajo që neve nuk e masim gjithmonë në mënyrën e saktë është zhvillimi i trurit, pra zhvillimi se si ky fëmijë nga ana e karakterit dhe inteligjencës do të jetë i formuar më së miri për t'i bërë pra për t'u ballafaquar me streset dhe sfidat e jetës. Pra kjo është ajo pjesa që do të flisnim sot, ku janë edhe dy gjërat vogla për t'i shpjeguar, sepse qëllimi i njeriut është gjithmonë për t'u përmirësuar dhe kjo mënyra e të menduar e reflektiv pra ka të bëj me pjesën më të rëndësishme në procesin e përmirësimit. Pra nëse unë dua të përmirësojmë, gjithmonë ka vend për përmirësi, kemi thënë, por për të përmirësuar gjithmonë duhet të reflektoj për gjërat që kam bërë, sepse jo çdo gjë që unë bëj është e mirë dhe jo çdo gjë ka sukses në fund. Mund të nisi mirë, mund të nisi me një qëllim shumë të mirë, por rrugës ka pengesa dhe në fund nuk del ai produkt që unë të dua të dali. Prandaj është edhe një thënie e cila shpjegon dhe thotë nëse nuk jeni duke bërë gabime, pra nëse një person nuk është duke bërë gabime dhe i duket vetja që është duke performuar gjithmonë mirë, ndoshta nuk jemi bërë nuk jemi duke u munduar pra mjaftueshëm për të bërë këtë gjën e mirë. Pra njeriu bën gabime, jemi krijesa të cilat gabojmë dhe nëse jemi duke mos gabuar, të jemi sigurt që jemi duke ecur në rrugë të sigurta që nuk na lejon. E njëjta gjë me fëmijën do të thoja që pra nuk jemi duke provuar gjëra të reja dhe gjëra sfiduese. E njëjtë ajo me fëmijën, nëse fëmijën gjithmonë do ta mbrojmë, gjithmonë do t'i rrim anash për të mos për t'ia hequr pengesat neve, fëmia nuk do bëj gabime dhe është e natyrshme që nuk do bëj gabime. Pra jemi ne që po ja sheshojmë këto gabime më njan, këto pengesa më njan dhe fëmia del i pagabushëm. Dhe kjo është ajo që neve nuk duhet të na kënaqë. Një fëmijë që nuk bën gabime është duke bërë gjëra të sigurta dhe nuk është duke sfiduar veten. Pra këtu do të jemi tek ajo pjesa që ky fëmijë nuk është kritik në të bërjnë e gjërave, nuk është analitik në të bërjnë e gjërave. Dhe pastaj janë fëmijët tani janë tipik që në momentin që ne mungojmë në shtëpi ose na duhet të lëvizim ose larg qoftë kemi probleme shëndetësore, i shikojmë këta fëmijë në kaos. Kjo është ai rezultati që ne do marrim në fund, nëse dhe nuk bëjnë më gabime, bëjnë kaos. Është ajo pra kundër përgjigja. Pra duke mos bërë gabime të vogla, duke mos i lejuar të bëjnë këto gabime të vogla dhe duke mos marrë përgjegjësi, do të ta gjejmë familjen në kaos dhe jo vetëm të gjejmë, shiko, kaosin tani do ta pastrojmë po vetë. Kjo është e ditur që sa fëmijët i kemi në mbikëqyrjen ton, kaosin edhe do ta rregullojmë. Por mos harrojmë se jemi duke rritur baballarët dhe nënat e ardhshme të shoqërisë. Pra, çfarë do të bëhet këta të kur të rriten? Ata do të rrisin, do të prindrojnë njësoj siç i kemi prindruar ne atyre.
Pra, duhet mendojmë që këta janë brezi ardhshëm, janë e ardhmja, dhe nuk duam që të gjejmë, unë shpesheri kujtoj vetes të fjale, nëse kemi lastuar fëmijën, pra nëse i kemi krijuar këto mundësi të mos gabojnë, të jenë gjithmonë sigurt, të mos provojnë sfidat e reja, pra gjithmonë atë, nëse do lastojmë brezin që vjen, do të përgatitemi të arrisim brezin tjetër po vetë, sepse nuk do t'i kemi të aftë fëmijët tanë që të kujdesim për pasardhësit që ata do të kenë. Kështu që do të jemi ne gjithmonë, pra mami mbaroi, rriti fëmijët e vet, tani është duke rritur niprit dhe mbesat. Dhe i gjejmë këtë shpeshherë. Është me të vërtetë, domethënë për të ardhur keq, ku kemi gjyshe të cilët rrisin niprit e mbesa, sepse prindrit nuk janë më të aftë pra të bëjnë ballë. Që do thotë është më se normale që prindrit punojnë, nuk duhet të themi se mami ka një karrierë dhe ashtu, domethënë është e fokusuar në karrierë. Është e mundshme për të menaxhuar çdo gjë, sepse kemi dy prindër të cilët duhet të jenë bashkë në çdo gjë, në të mirë dhe në të keqe, për t'i dhënë një dorë njëri tjetrit dhe pse jo edhe në rritjen e fëmijëve, dhe të mos ta delegojnë edukimin mbi të gjitha, jo rritjen si rritje në veçanti, në proces, por është mbi të gjitha edukimi i brezit, nuk mund të bëhet më nga brezi i tretë. Domethënë kjo është diçka, është babai dhe nëna që duhet ta marrin këtë përgjegjësi mbi supë. Jo, problemi më i madh është edhe kjo që edhe po ti pyetesh brezin e tretë që a do doje ta dorëzoje këtë detyrë, sigurisht që duan. Sepse ato tashmë kanë kryer funksionin. Brezi i tretë tani ka një detyrë tjetër. Janë gjyshe dhe kanë funksionin e tyre si gjyshe. Ata nuk kanë prindër të niprëve. Duhet i përkthelin fëmijët absolutisht, duhet i tregoj një histori, një prall. Mund të kujdesen për marrjen nga shkolla, mund të kujdesen për një vakt të vogla që nuk ka lidhje me edukimin. Pra janë gjëra janë për kujdesje. Po, por jo të hyjnë në procesin e edukimit dhe më pas pastaja gabimet fatale ndodhin më shumë në këtë pjesë. Sepse jemi te kjo pjesa e mbrojtjes, janë gjyshet ata që nuk lejojnë të hyjë një gjëmë në këmb fëmijës dhe pastaj këto fëmijë dalin të mbi mbrojtur dhe nuk munden të menaxhojnë pastaj situatat mëse të thjeshta që mund të menaxhohen edhe nga shumë fëmijë të tjerë që janë rritur kopsheve dhe çerdheve apo nga prindër që janë munduar, janë i kanë dhënë më të mirën fëmijës, kanë hequr, kanë sakrifikuar nga vetja e tyre gjumin edhe shumë gjëra të tjera dhe mundin e tyre, por ama me të vërtetë kanë rritur fëmijë shumë të mirë. Shumë faleminderit Brikena për këtë fjalim mbyllëse që ishte edhe shumë shpresdhënëse. Në fakt, sigurisht që në prindërim, në edukim, me pak përkushtim nga të dy partnerët ja dilet dhe me sukses. Të falenderoj për temën interesante, të gjërave që ne nuk duhet në fakt të bëjmë, edhe uroj që unë e para, duke të dëgjuar, më vinin mbrapsht të gjitha mëngjeset në familje dhe duke menduar që po bëjmë vonë për punë. Jo, nga ana tjetër ndoshta duhet më dijek një mëngjes punë dhe më i lën fëmijët të shkojnë më vonë në shkollë, por të kujdesen për gjërat e tyre. Ndoshta jo, se jo gjithkush ka mundësi ta dijekë mëngjesin e punës, por që jo, duke i bërë me dije që për këtë jeni përgjegjës të gjithë. Dhe në momentin që vjen fundi muaj që do merr diçka më pak, ajo është kostoja e lodrave. Po. Edhe kjo është, po. Kështu që. Po shpresoj. Faleminderit, faleminderit Bekena. Miqë dashur, uroj që me këtë emision të kemi zgjuar diçka brenda jush, të kemi kujtuar ato gjëra që ju nuk duhet i bëni si prindër, që të fëmijët tanë të rriten të suksesshëm dhe të aftë për shoqërinë. Së bashku do të ridëgjojmë në të tjera emisione. Faleminderit dhe mirë dëgjofshim. Përshëndetje. Ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmije, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmije me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra prindërimi është sfidë, edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tanë. Për të qenë fëmijët tanë të suksesshëm, duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Përmbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik si dhe çrregullimi i shijes që sjell çrregullim në ushqyerje janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte, shoqëria në fokus, vetëm në Radio 1.